Shkrua shikues e sramualikum Do të vazhdojmë të shosrojmi me emisionin Ditët e ndryshimit Në emision në sonëtëm do të flasim për mbulimin E gabimeve, do të shohim Pse duhet të mbulojmë gabimet të tjerëve Cfar përfitojmë nga kë Mbulim gabimesh, si dhe si të shërojemi nga sëmundja e zbulimit të gabimeve të tjerve. Të gjitha këto do t'i diskutojmë në emision në sonë të me Hoxë Zeki Qerkezin. Hoxë, sëramu alikum dhe mirë sërdhët. Aleikum, sëlamu, rahmetulloh, berekatuhu, mirë se ju gjej. Hoxë, pse i paracitet njeri u dëshira që t'i zbuloj gabimet të të tjerve? Bismillah, alhamdulillah, wa salatu, wa ala Resulillah. Allah fuqiplot njeri unë e ka kryu në formën e përsosur edhe në atë formë me atë përbërje psikofizike me të cilat njeriu po mos kishte qen udhëzimi edhe shpalli Allah subhanahu wa taala atë nuk kishte me ditë se nga cila anë të shkoj në cilin rrugë të eci. Por Allahu me rahmetin e ti të pakufishëm, u na i ka tregu edhe na ka bërë me dje se cilat gjere janë të dobishme e cilat janë të damshme. Mirë po ja që Allah ashtu ka desht me hikmetin e ti, në gjdo gjë ka hikmet urci të Allah subhanu wa ta'ala. Qka ka kryu Allahu, ka kryu edhe kryon me urtësi të ti, edhe qka vepron, vepron me urtësi të ti. Edhe ja që tek njeriu Allah subhanu wa ta'ala kalon disa gjëra të cilat e joshin edhe e tërheku njeriu nga ato vepra, nga ato fjalë të cilat Allah nuk i don bile bile edhe i urren. Por fillmi është themi se Allah fu që plot njeri e ka bulu pa. në shumë aspekte. E mbulon njeri unë subhanu të ala me devot shmëri. Khajru li base e takva. E, tesha, veshmbathje ma e mirë është takva lëko, devot shmëria. Pase Allah në kam su që të mbulohemi të vishemi. Se ku kishte me dit Adem a.s. si të mbulohet. Po mos të kishte mësu Allah fu që plotë. Pastaj Allahu na ka mësu të mbulohemi me mure, me shtëpia e kështu me radhë që të tjerët, ato të meta, ato më nëngësi, të cilat i kemi, mos të shojnë, mos të publikon, mos të shfaqen. Por ja që një grup të njerëzve e kanë atë prirje që kanë dëshirë të madhe që të hulumtojnë të metat edhe më e njerëzve edhe për me i publiku, për me i shfaqe ato. Allahu subhanu tala ta këta i paralajmron me një dënim të dhimshëm ku Allah sot uh, thot në Kur'an inë në ledhinu e hibbune e në të shi alfa hishetu fi ledhine amenu me dë vërtet inë në ledhine harfu të ekit është parafjall për nuk o kur farë gjushimi me dë vërtet ata të cilët kanë dëshirë që të përhapin të metat edhe gabimet e besimtarve lehum azabun, elimun fi dunya wa fi al akhirah lahum adhabun elimun fi dunya ata do të ken një dënim të dhimbshëm në dynja wal akhirah edhe në ahiret pse allah ya alimu la taalimun allah e din e ju nuk e dini po pra me kët po na bën me di allah subhanahu wa taala se të kemi kujdes se ai epshi i njeriu ai egoja ai egoja e njeriu ka dëshirë që diken tjetër ta poshtërson ta për ul. Kjo mund ndodh prej xhelozis ose prej shkaqeve tjera. Për... kjo s'ka shty njeriu se të zgjore kalimet e tij. kjo kjo është tjera, fillimisht. Pa? Fillimisht kjo është xhelozia ose mendje madhësia e shtin njeriu që dikush tjetër mos më kalon mu, mos ngritet për mbi meje. Etë aj është ngrit me vepra caktuara ose me fjalë caktuara dhe tash ç't bëj unë? që atë të por uli, edhe fillon me hulum të metat, ati, më pa. edhe pastaj e, i publikon edhe i shpall edhe i përhap, e këtu shpesh ndodh edhe të shton diska prej vetës, ka nuk është e vërtet, edhe me shpifë, po. Pa. Hoxas, doherë mbulohen nga bimet të tjerve? Uh, para se mërë në këtë pytje, pa. kisha me thonë se pas që dhe tema është mbuloj gabimet e të tjerve, po kjo është kjo është baza. Pastaj kjo bazë ka përjashtime. I cili përjashtim na tregon se çdo herë nuk mbulohen gabimet. Ka raste kur mund të mos mbulohen. Absolutisht, absolutisht. Bile jemi të urdhëruar ka raste për me zbulu dhe me përhap që me u tërheq vërejtën njerëzve tjerë nga personi i caktuar për gabimet e dëlshimet e tij. Në çfarë raste? Në ato raste fillimisht çka edhe është shumë e logjikshme sepse Islami është fe e logjikës, shumë e kapshme për logjikën e njeriu, kur personi i e bën gabimin publikisht, haptas. Atë si më mbulua ato të, kur ai vet e ka shpall, vet e ka publiku sepse në prezencë të njerëzve e ka punu atë at gabim. Mm -hmm. Edhe e dyta pastaj por edhe nëse nuk e ka bërë publikisht, mirë po vazhdon ka Ko kontinuitet në gabimin e tij, i cili gabim kjo është shumë e rëndësishme të dihet nëse gabimi i tij, mëkati i tij i prek edhe njerëzit e tjerë. I dëmton njerëzit pa. ose ka çka do të thotë, mëkati i tij nuk mbyllet, nuk përfundon vetëm te vetja e tij, por del edhe i bën dëm edhe të tjerëve, qoftë për hap trazira, bën çrregullira, fesade, e i dëmton njerëzit tjer, e tjerë, e krijesa të tjera kështu më radh, atëherë jem të obliguar me intervenu, cilën do mënyrë që të mundemi mos e leti me ardhur të evitimi. Po. Por nëse nuk është mëkate i këtill, po. por mbyllet tek ai. Domin e shë e përjeton vetëm ai vepruesi. Edhe në këtë rast nuk heshtim. Çka bëjmë? Atëherë duhet të veprojmë në katër sy personalisht me atë pa, e këshillën me fjalë të buta. Ktu duhet diçka me të rreg fillimisht për vetes. Po. Ajo egoja jon çka na të rreg me pas parasysh edhe me ditë shumë mirë se çka është kritika. Ana duhet shumë mirë të dim se çka është kritika. Po. Gjithsesi çka dëshirojmë arrit me kritik. Kritika duhet të jetë mjet jo qëllim. Po. Por un friguam se në kohë të fundit kritikën e kem qëllim e jo mjet. Qëllimi ynë duhet të jetë qëllimi besimtar të devotshëm, të sinqert, duhet të jetë përmirësimi, jo kritika. Për këtë shkak në këto raste për hir të Allahut e këshillojmë nëse ka nevoj edhe ndo kritik, por duke pas parasysh se qëllimi nuk është kritika, nuk është qëllimi me për ullë, me eskuq atë person, por me atë regë vrejtin, me e kshilu, me ja abo, me dje se po në dhimbesh se e kibu më katin, edhe atëherë me këtë mëkat, ki me për Allah subhanu wa ta'ala edhe ki me dhonë logari. Të kërështë hozë, kur, edhe kur zbulohet, kur nuk do mbuluar këtë mëkat, këtë gabim, a do të taruajmë identitetin e ati për cilin synojmë pa të përmërsojmë? Pa tjetër, pa tjetër. se kështu ka qenë edhe shprehia e Muhamedit alayhi salatu sallam i cili më së e ka njoft krijuesin e tij Allah Subhanu wa taala i cili njeri më së e ka ditë se çka e gëzon Allahun fuqiplot e çka e hidhron kemi shumë e shumë raste kur e ka përmirësu Muhammed A.S. diken, pa ja përmend emrin. Pa? E dim shumë mirë, shumë mirë njohër është, i njohër është hadithi tre personëve të cilët kanë shkute eh, Muhammed A.S. për me marrë vesh se qëfar i badet e shbonë, mëse zjasë pa? në fundë e ka majt hutben e ka thon Bilalit me i thirr besimtar të musliman të me ardh në xhami edhe pse s'ka qen kuha namazit nga çka e mësojm se i, i, dërguari Ali sallallahu alaihi i ka pas dy lloje të hutbeve da. hutbe të rregullta të xumos të bajramave dua për shi ose gjat eklipsit edhe hutbe të rastit kur e ka pa nevojën për me intervenu për me i këshillu edhe i ka grumbullu sikurse në këtë rast edhe çka ka thon fillimisht Pa. Pasi që ka falem dëru, e ka lath madhru Allahun, o ma balu kaumin, që ka është punët disa për juve, ata tre persona prezent, pa. por nuk i ka publiku, nuk i ka tregu se kushon ata. Ose konkretisht ka lidhet edhe me e, mbulimin e të metave, mm që -hmm. ka dhe arabisht qëtë sitër, pa. na themi setër, në qëka që ka të, që, mbulon. Që ka të mbulon. Transmeton Ahmedi, Ebu Dawudi, Nesaiu, Shekhalbani e bon hadithin sahi, autentik, se ka qenë i dërguari sallallahu alaihi wasallam duke ecë edhe e ka pa një person duke u lë ë El Beraz. El Beraz është si themi në nojtorës në tualet fushor. Po. O edhe, edhe thot në transmetim bila izar pa la kuris proshlo. Po. Edhe e ka pa at pejgamberi sallallahu i ka thirr në hutbe i ka grumbullu sahabet edhe pra pa e tregu se kush ka qenë a i njeri. Pra kritiko dukuria jo personi. Absolutisht, absolutisht. Jo Na kem pun me vepër jo me person. Vashdimisht duke pas parasysh për me arrujt integritetin e vlaut besimtar. mos me për ul, mos me nënqmu. Edhe thot për i gameri sallallahu a.s. që ka të regonë në prej vetive të Allah të azze vë gjel, thot halimun, hajjijun, sitirun. Me të vërtet, Allah fuqiplot është halim, pa? halim është i but, mirë po, pa, kjo pa të duhet të ndërlidhet i but edhe durimtar. Mm -hmm. I but, durimtar, sepse Allah fuqiplot nuk i, don, e, nuk i dënon njerëzit me nësit e bujnë mëkatin. është i but, pa. përshka këtë kësaj butësjet të ti, duron dhe jep afat, jep kohë njeriut, mos po këthet, mos po pendohet. Hajijun, është i mërshëm. Si tirun, aj i cili mbulon të metat, gabimet, mëkatet e kriesave të ti. Edhe, fe inne u ju hibbu el haje o setre. Aj e, ed, e donë marën, turpin edhe mbulimin. Me çka na bën me dije në këtë hadith Muhamedi sallallahu alajhi wasallam që të jemi të marrshëm, të turprohemi fillimisht prej Allahut, edhe ky turp mund të jetë pengesë mes neve dhe mes mëkatit. Turprohem fillimisht prej Allahut, më vjen marrë me punu mëkatin prej Allahut. Edhe, Allah atat të të edhe fundon, mm -hmm. e don Allahu ata të cilët i mbulojnë të metat gabimet e të tjerëve. Edhe përfundon fa idha aktecsele ehadukum fel yastatir. Kur të lë dikush prej jush, le të mbulohet. Mm -hmm sepse Allah e shë edhe Allah e kontrolon. Duke u bazu edhe në këto, Ebu Musa e radi Allah anë, ka qenë prej sehabeve, i cili ka qenë shumë i marshëm edhe shumë i kujdeshëm në, pëk, në këtë pikpamje, sërë që është la, kuptohet në banjot në mbyllur, kur nuk ka qenë plotësisht lakoriq. Nuk do të të se nuk lejohët, mirë po, aj i vetë uh, imani ti, ajo dëshira e ti, gjëtsisht marja e ti, kërshi Allahot, nuk e ka leju që të lakoriqohet tërsisht. Po, që pëse duhet të imbulojmë gabimet e tjetëri, qëfar përfitojmë ne në këtë rast? Përfitojmë, shumë përfitojmë. Po? As mende nuk në merë neve se sua so përfitojmë. Pra po këthejnë atë e logika, njeri ju i logikë shumë, si kushtë shum, e trektari logikë shumë, e shë ku ka fitim trektia e ti. Unë e vazhdimisht, edhe në për takime tjera me gjemat li e o të rheku vrejten që me shudzu këtë pik edhe me prek mirë këtë pik edhe me këqyrë ku, ku është levërdia jonë, ku është fitimi ynë. Në gjdo moment me shiqu këto me analizu, edhe në moment kur dëntë që ti me e zbulu dikujna të metat, gabimin, mëkatin, atëherë me ndohu edhe këthohu të këhadithi Muhammedit a.s. i cili në këtë pikpamje ka dhënë shumë këshilla dhe shumë fjalë na ka fol. Në prej është thot i dërguari Ali sallallahu alaihi i Idha setere muslimu muslimen, setere Allahu jo me kur besimtare embolon, e mbulon besimtaren tjetër, pa. atër Allahu jë mbulon të metat ati ditën e gjukimit, pa. ose transmitimi tjetër ka transmitime për Ebu Horeres e për Ablajbun Omerit, me në setere muslimen, seter Hullofit, dunja u el-akhire. Lohak akber që arfitimi, tash pa. jemi për dunjo. Kush janë bulon të metën, manëksin, një besimtari, atëherë Allah janë bulon të metët mërënksit atina në dunjo edhe në ahiret. Pra, përfitojmë këtë botë dhe në botën tjetër. Absolutisht. Edhe tash njeri ju, pa. kur të punon një mëkat, pa teter se ajë, po supozojmë se po pendohet. Po? Mirë po, vazhdimisht është në frig, mos po zbulot ajmë ka të cilin e ka punu në vetëmi. Po. Edhe shumë është i kujdeshëm, një me këtë kujdes, edhe ka frigën, mos më ka pa dikush, mos më ka zbulu dikush, mos po zbulot, po? mos po publikohet ajmë ka të Atëherë, nëse për vetët i kichev, po? që më të mbulu, mos më zbulu, mëkate, atëherë një ashtu dush me adesht edhe vlot, besimtar tjetër nëse ti ja din më atë mëkat, mos e zbulo, mos e publiko, mos e, mos e bër në pozitë të palakmueshme që të skuqet vëllai të besimtar. Patjetër, hoz na tregoni cilat janë pasojat e zbulimit të gabimeve më apo mëkateve të ndryshme. Pasojat mund të jenë të natyrave të ndryshme, mund të jetë mund të jenë edhe katastrofale. Po. Ë fillimisht e, mund të vijë deri te acarrimi raporteve mes këtyre dy personave. Hmm pastaj mund ai njeri i cili ka bëu atë mëkat edhe ky personi i tjetër ia zbulon uh, mëkatin, gabimin, tëmetën atij njeriu atër mund të ndodhë që aj njeri të përjeton uh, humbje të mëdha edhe materiale, por edhe shpirtrore që ka është ma mirandësi. Edhe mund të përhapët kjo, kjo së mundje të një shoqëri edhe të vjen dherit e pasojat e mëdha për për atë shoqëri. Për këtë shkak shumë Allah subhanahu wa taala na tërheq vërtetën edhe me ajete, edhe me hadithe që të jemi të kujdesshëm në këtë pikpamje. Zotin sitër çka do të thot? Po. Sitër do të thot mbulimi i tmetave, i gabimeve, i mëkateve të tjerëve. E kjo si arrihet zbulimi? Me hulumtim, kur njeriu hulumton, Për shkak Allah subhanahu wa taala na thot, ula te jessesu, mos hulumtoni, mos fiunoni, mos mundonu, mundohuni me gjetë të metat edhe mangësit të tjerëve. Sepse atë do të do të përjetoni një humbje. Në këptik po, me ka edhe shumë këshilla edhe të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe të pejgamberëve të mëparshëm. Mhm. se si duhet vepron njeriu besimtar i sinqert në këto momente. Transmetohet se në kohën e Musës alayhis salam, ka ka qenë në kam një thatësi e madhe edhe ju kanë lutë, ju kanë drejtu Musa a.s. popullit ti që ti bënë doa Allah subhanu wa ta'ala për më rashi. Edhe ka hypë në kodër Musa a.s. po bisedon me Zotin edhe po i bënë doa luti Allah të fuqiplot edhe Allah a.s. po i thotë o Musa si me ullëshu shiu në kur në mesin atyre popullit tëndë është një mëkatar, i cilë ka bo një mëkat të madhë edhe Musa kthehet te populli i ti tij dhe i thot o populli im o umeti im Allahu po na tregon se në mesin ton është një person i cili e ka bën një mëkat edhe nuk e shon shiun për shkak të mëkatit të personit kush është ai person let lajmërohet nuk lajmërohet ai person nuk paraqitet ai person Edhe Allah fuqi plot në atë moment të shënshiu. Mm -hmm. Habitet edhe Musa a.s. edhe populli i ti. Prap hyp në kodër Musa a.s. i thot, o Allah, ti e treguve shkakun pse nuk po e lëshon shiun. Po. Edhe nuk u evitu shkaku, nuk u paraqit, nuk u lajmrua i person. Pse e lëshove shiun? O Musa, ka bo një pendim ashtë të sinqert, sa që i ka eliminu krejtë më e ti edhe për këtë qak e lëshove shiun. O Allah, kisha pas dëshirë me u njoftu me atë besimtar, kush është taj besimtar? Pa. O Musa, qysh me ta tregu kur une e mbulova atë si më katar, e qysh ta zbuloj si pendus patjetër. Edhe pra Allah po kthehemi te emri i te po, vetia e tij e sitir, emri e sitir, po, mbulus, sitir është po? me të çdit kush P e pa. Si ta kuptojmë këtë emër? Po, hoz. Allah është për vetë për pyetje, ta kuptojmë se pa kem kush nuk e din gramatikën po? e gjuhës arabe kur paraqitet dyfishimi i bashkëngjllorës, po, sitir evreni, po? do të thotë shumë shumë mbulon Allahu. E përdorët e si tirë, pa të shtit, pa. mirë po, si tirë, shumë, pa masë. Edhe, po e shumë edhe në këtë rast, pa. se Allah subhanu wa tala, me dë vërtet e ka, e ka mbulu e, të metën edhe gjësish më katin ati, ati asë nuk adim emrën se kush është, por ka arrit grata të larta, për hir pendimit të tij sinqert, Allah mëner e ka çu shiun edhe i ka freskuar me atë shi popullin e Musës alayhis salam. Në tetë rast Në prej transmituzve të hadithit që ka e transmitu maherë se Allah në ati i cili jam bulon një të metë një mëkat, vëllot të i besimtar jam bulon mëkatën e ti në dynja dhe në ahiret, është okbe i bën Amir, radi dhe anë një prej sabëve, ma vonë ka pasin një në pusë, një në dimësë, i cili po i paracitet sahabe i madh, Ta. sahabe i një uhur, përplot me hadithet të pejgamerit Alisa Rasulam, dhe po dun më u kshilu, edhe thot, fëqin të mi po pinë alkohol, dhe po du me i denoncu, me i lajmru në pushtet. Thot, a ki po? Po, disohari kum po. A ki kshilu, disohari kum kshilu. Ta. Thot, mos, mos, mos i lajmru. Ja, unë pa tjetër të duhet me shku se po pinë alkol. Po. Thot, uaj hak, i mjerë mos i denonco, mos shko me i lajmëru, sepse e kam dëgju pe i gamina sa i cili ka thonë, men se të muslimen, se të rullofi dunja vëllë akhire, pra atë hadit që ka e patë pa të marvo, ma heret, kush e mbulon një besimtar, Allah do të mbulon, pra është që ale për të metat, për mëkatet, për mangësit, në dunja edhe në akhiret. Pra, e e kanë mësu për e për sallatu gamet, e po ma heret se u ma balu kaumin, je falu në keda o keda, u ma balu kaumin, je kullu në keda o keda, kështu ka pas për e hi i dërguar, a.s. Që ka shpunat disa personave, flasin kështu e kështu, që ka shpunat disa personave, bëjnë kështu e kështu, prese të kanë qinë, për të tjertë nuk e kanë ditë nuk e kanë më kuptu se për këndë për po fletë Muhammed A.S. Pro, me këto janë eduku, me këtë shkollë, me këtë medresetë, pejgamberi kë janë eduku edhe sahabet dhe për këtë shkak po vjenë kjo këshilë nga mu nga transmituosi i këti hadithi. Uh, Hoqë, si të shërohemi prej kësaj smundje që uh, i ka plan njerëzit pra të zbulimit, gabimeve të tjerve? Uh, shërimi më i mirë Po kur fal dyshimi është devotshmëria. E deri te devotshmëria njeriu uh, arrin sepse njeriu si kët defekt, se si edhe defekte tjera sulmohet nga dy anë. Po. Pra i ka dy probleme. Kështu na mësojnë dietarët e mëdhej. Thoin shek wa Dyshimi edhe epshi. Po. Shërimi i dyshimit është mësimi, profitimi i diturisë. Ndërsa shërimi nga epshi kojta është ibadeti, me bo ma tepër ibadet shtes me pas. Edhe kështu një riu shërot edhe pra edhe prej këtij defekti. Por mm. pra po kthena më herë çka e ceka logjika e njeriu. Çka thot logjika e njeriu? Unë po du, njeriu logjik shumë thot po du me shkon xhenet. Po. Dhe duhet me hulumtu, mar, me marr inf thithi informata se si arrit deri te xheneti. Nuk arrit deri te xheneti, pa e pas knasin Allah subhanu tala, me çka e arri knasin Allah, me cilat vepra, runa zot, një kësish dush me u largu prej hidrimeve të Allah subhanu tala. Që ka thot i dërguar e ali sëratu sëlamu? Kullu umet afa, krejt ummeti im është i falur, illel mujahirin, përveç se ata e, haptas, pa? të hapore, të kështu me për këtë i bukë falisht. Kush janë këta? Thot, janë ata të cilët, e punojnë më katin, natën, edhe kur del në dit, ju të ja, fulan, e në lëbari, hafjall, të këdha, o keda, o ti filan, në bromën e kombu këto edhe këto, e thotë Muhammed e Sallam, Allah, ja kam bulu mëkatin të metën, më e këtë tash zgjohet edhe e përhap të kënjerëzit. Vetëm këti nuk ja falë Allah mëkatin. Nëse kemë drejt me marë një krasim, O li lal methelu l'ala, shemull maj larti ta kon Allahot, se kemi thli shej unë, as gjë, kush nuk i përngjan Allahot subhanu wa ta'ala. Dikush ka bon do një gabim, ka bon do një lëshim, personi A, personi B, po i dhimësët, personi A, personi B Edhe po donë me e marë dhe po e menë shtëpi të vetë me strehu, mos të përhapët, mos bulot gabim e ti. Edhe tashkë, me kemë teknologjin, ullët oh. në tavolin, edhe për mes rrjeteve sociale, pa. në internet e për hapun e kombo kështu e kështu. Çka ka më bu personi bë? Hajde të dil jashtë. <laughs> Unë po du tu ty me të mbrojt, pa. me të rujt, mos më u zbulu gabimi yt, ti po e përhap, dil jashtë, pra edhe Allah kështu po e përjashton prej mëshirës së tij. Unë po ta mbuloj, ti po e zbulon. Përveç këtij, të gjithë të tjerë janë të të falur. Pra, duhet me pas parasysh se ashtu që ju shkem qef që mos me në uzbulu gabimi, lëshimi, mëkati, ashtu që na mos tim shkaktar që të tjerë të zbulot, sepse na im fitimtar të ke fundit, sepse edhe neve Allahu na e mbulon të metën. Pse mos me përhap, edhe një element shumë më rëndësi është, sepse të ipet afati atina, që të thotë Muhammed A.S. që të pendot, thotë Muhammed A.S. inë Allah Azze vë gjellë, jepësutu jedahu bil lejl, jetu musi unë nëherë. Allah subhanët e Allah e shtri dorën e ti natën që të afalë ja gabimin ati që e kam bo më në ditën. Edhe e shtri dorën e ti ditën që të afalë ja më katin ati i cilë e kam bërë gabimin natën. Pra, Allah në jepë neve afat artu dëshir, neve menadhun, afat, Allah, që është kemë dëshirë neve me në dhonë, afat fatë Allah, që të arim të pendimi, që të në zbulot, mos në zbulot gabimi, ti jem shkaktor, ti jem sebeb që edhe tjerë mos të zbulohen gabimet edhe mëkatet. Ti kresht hoxha, ne kemi nevojë se kemi nevojë për kohë që të përmirësohemi, të evitojmë gabimet tona. Duhet që, pre kësaj, pre son, që të nisemi prej kësaj prej vetvetes sonë që të ti afatizojmë edhe të tjerët që të përmirësohen. Patjetër, patjetër. Sepse përfitojmë e cekëm shumë përfitojmë e cekëm në dunja përfitojmë, por edhe në ahiret që përfitojmë, diçka akoma ma ma madhështore. Buhariu Muslimi Muhamedi transmetoi hadith thot një prej tabinëve isha duke ecur me Abdullah ibn Umerin për dorë edhe ashtu befas erdhi një person i tretë edhe po e pyet a ke ndëgju çka fol i dërguari ma nebi ne bi al salam ani nejwa nejwa çka fliste çka ka tregu mm -hmm. i dërguari, sallallahu alaihi wasallam nejwa është bisedë intime mes dyve të cilët shumë e dojnë njëri një një tjetrin po fjala është te kjo përshpëritje te kjo bisedë intime mes Allahut dhe robit të tij thot Ablebu në umere, e kam dëgjuar të dërguarit, sallallahu alaihu sallam, cili thot, ditën e gjukimit, jednu rab afrot, jednu min pa. abdi, zot e afrot, e afron robin e ti. O edhe kenefehu, edhe qëtë si një mbules, për qëfar shkako, Allahu e këber, qëfar më ka Allah subhanu wa ta'la, qëfar kriju se më dështor është Allah fuqiplot, që njerëzit tjerë mos të shohin, edhe ja përmen tash Allah, ja abdi e të të kuru dhembe ke keda vë këdha, të të dhembe ke këdha vë këdha, o robi im atë kujtohet filan mëkati, filan ditën, filan vendin e kibohë, Njerëzit të tjerë nuk e kanë kuptuar, nuk e kanë ditë. Po Allah, atë kujtohet më ka tjetër, në vendin tjetër, ditën tjetër. Po Allah, po apo po e vërteton, po Allah, po më kujtohet. Mirë po, në këto momente, jo se vetëm po kujtohet, po e ka atë mendim se une u shkatrova. Po. Pasë po me i po më i përmen, po me i cekë më kate, gabimet, atër pason, atë qka pason? Dënimi edhe i humbet në gjyra knetash, pa. e ftyrës. Sikur tek ne tash, po. pa ja ndëgju zërin. Pa ditë çka është biseda mes dyve. Kur të shesë dikush ngjyra ka ndryshuar. A çka i tha, çka e friksoi? Çu sa e friksu? Si gjenozi u bë? Çka u zvirte kështu? E pat puna ti. Por a mu ashtu. Por kët Për këtë shkak e ka qitë atë përde, atë mbullesa Allah Azza wa Jel lese nuk e ndëgjojnë që ka po e pyta Allahu Por asë nuk e ashojnë në ftyren Edhe tash momenti më dështuar për atë rob Shkallu Salone dhe nami qenë prej e tyre Amen. Thotja abdi Se tertuha Ale i kefi dunja O ene agë firuha Eljohu me lek O robi im të kam bullu në dunja Këtë mëkat Edhe sot po ta fali E na a nuk kem qef që me na mbulu më kati, atë ditë, kur për herë të parë do të ashojmë Ademin a.s. Për herë të parë do të ashojmë Nuhin a.s. Gjithë pejgambert, edhe ma madhështore që ka është, për herë të parë do të ashojmë Muhammed a.s. A nuk është e randë që në atë të bimë, në atë grupë të njerëzve, publikisht me na u zbulu më kati. A kemë dëshirë? Ju vallaj nuk maspare. kemë dëshirë. Për këtë shkak, të jemi na maspari, ta mbulojm mëkatin ton, gabimin ton, mos jemi el mujahirin si kur ata cilt e zbulojnë, pastaj edhe të tjerë nëse e marrin vesh, e kuptojm qoftë në këtë mënyrë ose në mënyrën tjetër, por pa me pas kujdes, mos me hulumtu, por pa dashje e kupton, e merr e sheh pa dashje, jo me dashje, runa zot kjo është ma Atër, ja më e rond. Atëherë ti ambuloj mëkatin gabimin tjerve mos të zbulohet uh, që të skuqet nëse jo në këtë dynjë atë mos të skuqet para Muhamedit al sallallahu alajhi para pejgamberëve të tjerë, para sidikinëve, para dëshmorëve edhe para besimtarëve të tjerë uh, të sinqertë që janë. Ktu po, patjetër duhet të cekë tash uh, po kthehen atë ajeti wala te jessesu po. mos hulumtoni. Kjo është pra çka tham, te jessesu thoin dietarët e tefsirit uh, hulumtimi për me i të metat, manëksit edhe gabimet të tjerve. Pa. E këtu tash, pasim në këtë kohë të jetu, pa. jem të rrethu me këtë teknologji, mos të mësohemi që të thejmë pasfordin, mos të mësohemi që të amarim telefon e dorës dikujteter edhe të këshyrim që ka ka shkru, që ka ka aty. E kjo vlen edhe për print, me respektu fmin e ti, pa. sidomos kur e kanë arrit moshën madhore. Në me pas at privatësinë e tij. Islami shumë rëndësi të madhe ja privatësisë e njeriu të personit. Edhe këtu nuk i lejohet as prindit kuptohet, duhet me pas at urçinë e tij ti, edhe me me jetë at metodë si me kontrollu për mos me deviju, por edhe kjo e ka at kufirin e tij e me këto edhe e, e sh, ja tregon ja bën me dije fëmijët çov dvojza, çov djali se po e respekton. Po. Po e njeh si person i rritur, edhe është ai ai qoshi i atij në cilën ose asaj në cilën nuk depërton as prindi. Pra të jemi të kujdesshëm në këto pikpamje me shpresë që ta fitoj mëshirën e Allahut Subhanu wa që të na mbulohen të metat edhe tona edhe të tjerëve. Hoc kishim kënaqësinë që kishim prezant sonte në këtë emision. Gjithashtu dhe kënaësia ime ishte e përfundoi duke u drejtuar Allahut Plot, me lutje që të na jep që të na zbukuron na stolis me devotshmëri, sepse njeriu stoliset me devotshmëri, e cila devotshmëri na bën prej atyre të cilët fillimisht nuk i hulumtojm të metat e tjerëve, po pastaj edhe i mbulojm të metat e tjerëve, edhe tonat me shpresë që më fitu mëshirin e Allahut, e me mëshirin e Allahut me shpresë që të jemi të gjithë zbashku, banu të të vido, së bashku banorët e xhenetit të Lala. Allah di më së miri. Atër të ndërrua shikues, kjo ishte biseda e sotme me, me hoqë zëki qërkezin. Ne do të takojmë i sërishë me këta emision gjatë ditëve në vejmë. Dere atëherë, salamu alikum dhe miru pafshim.